Izraeli ka vijuar bombardimet në rripin e Gazës, përfshirë edhe qytetin Rafah, një ditë pasi gjykata ndërkombëtare e drejtësisë dha urdhër që të ndalë operacionet ushtarake në këtë qytet, bënë të ditur mediat e huaja. Izraeli nuk ka kryer dhe nuk do të kryej operacione ushtarake në Rafah, çfarë do të krijonte kushte jetese që do të shkaktonin shkatrimin e popullatës civile, tërësisht apo pjesërisht, tha këshilltari për siguri kombëtare e Izraelit përmes një deklarate, duke përdorur fjalët që ishin pjesë e vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Disa orë pas vendimit të kësaj gjykate, Izraeli kreu sulme ajrore në rripin e Gazës, teksa luftimet mes trupave izraelite dhe luftëtarve të Hamasit po vazhdojnë. Më 24 maj në vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, thuaj se Izraeli duhet menjëherë të ndalë ofensivën e tij në Rafah dhe të ndërmarrë masat e nevojshme që të adresojë krizën humanitare në mbar rajonin. Masat përfshin edhe riperhapjen e pikalimit kufitar në Rafah me Egjiptin, në mënyrë që të hyjë ndihma humanitare në Gaza. Urdhri i gjykatës është pjesë e rastit të ngritur nga Afrika e Jugut, e cila e akuzon Izraelin për genocid dhe i ka kërkuar gjykatës që të lëshojë urdhër që Izraeli të ndalë ofensivën e tij në Rafah.